Prokuroria themelore në Ferizaj ka ngritur 14 akta akuza ndaj 16 personave për disa vepra penale. Bazuar në një komunikat nga kjo prokurori, mësohet se 8 akta akuza janë ngritur 9 personave për veprën penale solm, 2 akuza ndaj 2 personave për veprën penale lëndëmili trupor, 1 akuz ndaj 2 personave për veprën penale vjedhje, 1 akuz ndaj personit për veprën penale dhunë në familje, 1 akuz ndaj 1 personi për veprën penale vjedhjen e shërbimeve dhe 1 akuz ndaj 1 personi për veprën penale mashtrem.